Ce-a dus de cum se acuz, sau când mai ales să știți, de avocate din Dubeșul, ăștia creziști, trebuie să dau. Deci eu pot i-a dat dreptă, pot i-a dat știință. De părsări, și-o drog stiu. E fac cu cinci, nu-i acum părtă îndrășoare, e în egeare. Ai un solidar. Să nu mă sigur. Eu nu mai
Pse, ku do shtëpia të tatja, nuk jeta për to. Po i do një shtëpina të redi. Po, po nuk ashtë të dihe për dimuaj. Një shikoj për to, pa du të them shkon të jetë të tjetër. Beatrice! Sva të bëjmë shumë e duha? Ti e prishë, po këto, unë nuk do të shpëtëzoj njeri. Hajdi. Kam prisë dhe se ti shkam shumë i në këri i verës me mua. Qa nuk do shkoj njeri tani? Me fto që asë ne, asë në besta jo, asë ne i madje, të mos të fokin fjarë. Qa do të ndodhë? Në fakt më këtoj ti madhë. Që ndrigi ti, kënëria, osita. Më ndëron të t'isha të një jeti. Zoj, që të t'ishtë aji, të një dhe një shatë. O, stop, Didi! Së parëm që t'ishtë jetë. Ka t'i shpo që parë është në të tërë? Edhe pa t'i shpo. O, duhet t'a kënë një shtratë për t'fuzgohë, ka. Thank you.
Po edhe rezultat punash, aty të mes i gradinëve. Asaj për që e njerëzit, për shtë që ka të punë? Po njerëzit, pikërisht njerëzit, të janë njerë këtyrën bërës. Spate kujdes, a ti jo ka të rinë. Disa rështire të urmonë. Përse nuk nga vini një zjarë? Vini shpejtë. Po mëra peshë të përshyshë. Po t'im të nga ta është pëjmë, ta e poshtë. Pri ka të vinë pas taj një. Se e ti... Vera grata. Vera grata. Vesa duke? Ti e di këta për? Po nuk po njësë në më dhe e di. E di, por... Do dhe ajo që se mendoj akurët. Qëfar? Që do ditë është e një ditë.
Yes, good.
çfarë mund të bëj? Më i madhi që se mund ta gjoft. Qoftë nuk do të ikë ato të tërdisë në rrjes. Çfarë ta bëj? Çfarë ta bëj? Ah, nuk e di tani. Besoj të shndrojmë këtu për ca kohë me lejen po në Amerikë, jo po në të shtëpi. Ah, besoj të treja se katër vjet. Ka besim të shkuja. Ose dhe të të shkuja. Po ju, jo. E sa të pangoni, po e të parë. Po ju asiguroj. Do të fitoni më shumë kusë se sa të fitoni pa tjerë. Ju apërdoj. Po sa për shumë, që ne punoj fort, punoj gjithë ditën, gjithë natën, se nuk po e ndryshë. Njëri thot, po e nën kashë, njëri thot, po e nën kashë. Sa? Thank you.
Se çka po bën ta, po shikon gjithë shfaqjet e Broadway. Sikur rritë në shtëpi, një si puna e ti, pak se nuk puna. Ti jetë rrugë për të shikon mëndë, me to. Çfarë ka që nuk të pëlqen ai? Nuk e di.
Tashmë je rritur. Je rritur besë, je bërë grua e madhe. Je gjithmonë me të. Nuk më përfil më. Si nuk të përfil? Se nuk më më të përfil të lejti, nuk të përqenaj. Përqenaj, Katerina? Po, më përqenaj. Po, qëfar ke kundër ti, fund, jo, nuk të kuptojt? Përqenaj. Qëfar do të bënde, Katerina? Do të bënde, që të kanë bënd papaj! Kati! Qëfar, Edi? Do të martosh me ta? Nuk e di, ne vetëm pak kemi delë së bashku dhe kaq. Po pse nuk më thua të vërtetën? Qëfar nuk të pëlqen tek ai? Ai nuk të respekton. Nuk më respekton? Kati! A nuk duhet që në djajtë se ai të paktën të vinde të kytarë e të këkon në lejë për para se të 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 merte në majtës e djatas rrugë natë në vonë? Do të kemë menduar se nuk do e pranojë. Jo, se njush, e ka menduar, po e di që unë nuk pranoj kur, prandaj dhe, është zhiti qatë. E di, ai më trajton me respektin më të madhë. Kur kalojmë rrugën, më ka prej krau, duke gati sa më përkullet. Ai përkullet pa pasaportës tënde. Pasaportës? O, se njush, a e di që nëse martohet me ty mund të marrë letrë amerikane, e të vikë tu, të e qytetar, i lirë, të punoj, si që ka dashë që të ma. Jo, Edi, unë nuk e besoj të. E sepse të qfar ka të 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 mos të besuat, është vinë në italian, vinë në francez, vinë në gjithë, marrë në vajë sa më të kaluar anë dhe kaqë. E ti ajë nuk më ka folur kur për letra ose për ndonjë dokumentat. Po ti kujtos se ajë do vitë të flasë vetë për letra, të spullet planin. Por unë jam e sigur që atë jasë nuk i shko në për mëndë. Da atë vitat e prodhuet për koka e, baj mëndë. Në ndajsh, nuk kujtosh vetë e mirë. Jo, e ti unë nuk e besoj. Jo, besoj mirë. Që ka pasur Amerikë, që ka patur ajo e malkua zyre migracioni. E ti ajë më do shkoj. Ajo për ndodhë dhe të ndi, dhe nuk do në jërë! Mama! Katerina! Edi! Nuk do të bëjë! Kajtë! Edi, nuk besoj mazë që nga të... Besoj, është e përketa! Nuk do të gjëj mazë që! Katerina! Katerina! Se ate mona i do me dojë së një që dosë. Që ka të se e qëllose? Që ose mrejnë, po të mund të me ndonë.
shikoni një herë në sy. Do ta dalloni, patjetër, ju e garantoj. Edhe nëse do ta provoje, nuk do të kisha asnjë diçka. Ja ky. I mat, ka qenë miku juaj i fushë. Ta marrë të zonë rekomandim të tij. Mina vetëm një njerëz i ditur. Atë më dëgjoni të flas për ligjin. Do të dimë ndimin tuaj. Si mendoni ju, një migrant i panjishëm që vjen në këtë vend, bën disa para me punën e tij të shkret, dhe bën shpenzime të majme. Çfarë e quani ju këtë, se nuk, unë nuk e di. Një ditë ai mund të jetë, një ditë mund të mos jetë. A më kuptoni? Mirë, kjo është e drejtë, po. Pa tjetër, është e drejtë. Ai bën shpenzime. Dhe në disje muzike, këpuc me maja. Qa ke e ka? E ka fëndet të tjeve, ju a them dhe ju. Ka të rritat e prodhuet në kove. Thank you.
dite mirë në mendje, këtu nuk ka asnjë një çështje ligjore. Çfarë bën? Marr.
pa dhe një ndeshje boksi në të vend parë. Së të kemi maja? Po, pa tjetër. Pas të një? Pas një? Po ti, Danes, në të pa? Po, në stjo, në ka fa. Okej, ju këtoj të shfarë. Kile da të janë gamë. Kanoni? Se ja. Thank you.
Falem që të të rosh këti. Dhe shëtë të përës të qka. Mëndë? Mos më shikove në dërsy. A më ki gati qita përgjinë që do? Ti se përshën të sy, Katerin. E shumë të shetë. Shtuar, në humor të keq. Po, aja sa papo
të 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 rikësh, së është të drejtë, jo. Po thëmë që ta u rësh, të ke fundit, ikë. Kërkohë prej ti. Yeah.
që anë e katë në sikë, që njësa të janë të njësa të tjene. Po marë, që parë të dajë? Asyë. Marë, këtë të jetë shumë. Nuk e të rasë të pasë të punë, në shumë në të rasë? Marë, kësë parë të dajë? Pse do të cilë që kështu e e disë? Buar asaj, po t'ja të buar asaj, një herë mirë, se edhe eshna për së dëmës, po të qoshë nga valë, vetëm për t'ja bëtë të qatë.
ishte për momentin. Pse? Martohet pas i javë. A tha jo, vetë? Pare! Katerin! Katerin! Si e futur të shtëpini parë?
Ma këthe jemri! Për para jush! Do t'a bëjë! Ndryshe do t'a vras! Do t'a vras! Nuk jesë e gjë është një njëra! Njëra le hapë në mjërë i një të ditë!
nuk e qak marri e ti, nuk je iknaqur. Ti do diçka tjetër e ti, ti do diçka që s'ku ta kesh kur ti do të! Dhe! Vërteta, nuk është me kishë të qakujt, unë që t'ua shumë, unë po t'a thetë vërtetën. Lëre të shkoj, ne të dy do rrim këtu. I karbone! Jo, Marko, jo. Thank you.